të gjitha të ftuarat më bëjmë shtypje shumë formale, shumë formale. Ndoshta ishte tema. I kemi dhënë se ezeza divorci. Po, të gjitha me të zeza. Ezeza në përgjithësi është një ngjyrë që psikologët nuk e di shpjegojnë, është një ngjyrë që jep shumë siguri gruas. Edhe në përgjithësi kur e përshkruajmë të zezën, kur e veshim, është ndjehemi më mirë, më të sigurt. Nuk e di sa ndoshta si do ta analizonte edhe nuk gabon kur. Ezeza nuk gabon. Ë? Po është vërtet. Tregon më të dobët. Të gjitha bash, të gjitha bash, po edhe gra të forta, më pëlqen nganjëherë kjo. E zesa kërkon të largoj vëmendjen nga vetja dhe për të përqendruar tek biseda dhe ne do të përqendrohemi se biseda sot është shumë e rëndësishme. Si të te kalohet momenti i ndarjes, do të kuptojmë se pse është kaq i vështirë ky moment në vetvete, pse mezi kalohet, madje me sa diun ju do ta diskutoni, po ka raste që e krahasojnë ndarjen edhe me ndarjet nga jeta nga njëherë, ndarjet e një personi, është e vërtetë, psikologja t'na e konfirmoi pak. Kam parë krahasime të tilla që është gati me dhimbjen e një vdekje të njeriu të afërt. Po, në ndarje apo divorci. Në pjesën më të madhe të njerëzve procesi është i njëjtë, pasi çdo lloj ndarje është i lidhur me humbjen, ashtu sikurse individi vuan dhe kalon nëpërmjet një procesi zis nga humbja e dikujt, kur ai largohet nga jeta, në të njëjtin proces kalohet edhe kur dikush ndahet ose jep fund një marrëdhënie që është shumë e rëndësishme për të. Mirë, le ta nisim me insertin i cili referohet lajmit që vjen nga Filipinet. 3 ditë leje, pushim, në rast të një thyrje të zemrës, pra në rastin e një ndarje, në rast të një dhimbje prej dashurisë. Shohim materialin dhe kemi studion.